Prokuroria e Posaçme ka paraqitur pretencën e saj ndaj një grupi të akuzuar për krime të organizuar, duke kërkuar dënime të rënda për disa prej tyre, përfshirë Durim Bamin. Sipas SPAK, për Bamin është kërkuar një dënim prej 21 vitesh burg, i reduktueshëm në 14 vite, në rast të aplikimit të gjykimit të shkurtuar. Ai akuzohet se ka drejtuar një grup kriminal të përfshirë në planifikime atentatesh dhe veprimtari të tjera të paligjshme. Hetimet e prokurorisë, të mbështetura edhe në komunikime të përgjuara në aplikacionin Sky, përfshijnë edhe raste të kultivimit të kanabisit në zonën e Niklës dhe Lezhës. Për ish policin Altin Morina, SPAK ka kërkuar 13 vite e 6 muaj burg, ndërsa për ish drejtorin e policisë së Lezhës, Henerigert Mitri, është kërkuar dënimi prej 9 vitesh burgim. Të dy akuzohen për përfshirje në kultivim të lëndëve narkotike dhe veprimtari në kuadër të grupit kriminal. Ndërkohë, për Oltion Zefin është kërkuar një dënim prej 20 vitesh burg, ndërsa për tre persona të tjerë, mes tyre Aldo Avdyli, prokuroria ka kërkuar dënime që variojnë nga 10 deri në 15 vite heqje lirie. Çështja tashmë i ka kaluar gjykatës, e cila pritet të japë vendime përfundimtare mbi fajësinë dhe masën e dënimit për të pandehurit.